Komision të reformës zgjedhore ka një komision Rama, i një anshëm totalisht, pavarësisht sepse Rama ka zgjedhur se kush do të jetë opozit, ndërkohë që nuk duhet ta zgjedh ai kush është opozit. Por mblidhet grupi parlamentar. Komisioni nuk krijohet mbi bazë partiake, komisioni krijohet mbi bazë grupesh parlamentare. Po edhe sikur të krijojë, po ta zem. Atëherë shikohet grupi më i madh parlamentar, zotëri ka të drejtën të çojë në komision antarin e vet. Këtë Rama e ka shmangur, ka thirrur njerëzit e Lulzimbashës, pra llogarit tani, një, po themi, personazh politik me 7 apo 8 deputet, raport me grupin e madh parlamentar të Partisë Demokratike, me 20-20 sa deputet sa i bie. Nuk ka antar në Komisionin e Reformës Zgjedhore, po ka Lulzimbasha. Tani e dije se që do ndodhë në atë komision, të gjithë e din, do bëhet ashtu, qa do kërkoj Rama, do miratohet me 84 vota, ku ishim kërkon të qa bëm asgjë. Ne kemi një raport të OSB Odirit, i cili i ka pushkatuar zgjedhjet e 14 majit, figurativisht, po përdo një metafor, dhe pra nga pikpamja e standarteve që duhet kapnin, me standartet më tulla, dhe kur mendoj, deri në vitin 2013, standartet kanë ardhur duke u rritur, dhe nuk kishte më fillon duke u shmangur ato problemet banale shqiptare të zgjedhjeve. S'mund të them të njëjtën gjë, domethënë për zgjedhjet e vitit 2015, as për keq as për mirë, por pas 17 sekte dhe koha, si thotë Shakespeare, provon gjithçka, doli që në marrëveshje me Lulzimbashën u shitën edhe zgjedhjet e 2017-s. Ne nuk hyjmë as zgjedhjet e 2019, ku kemi gjithë pjesën tonë të fajit dhe po e vuajmë. Un personalisht e kam pranuar tash, ku t'ja merr të mendja, se ku ti shkon tani se do vito ndodhin pazare të tilla në politik, kur ti bën gjithat punë, harxhon gjithat energji, gjithat mund, gjithë ajo armat demokratësh që punon. Dhe zgjedhjet nuk morën pjesë, po kështu u shitën zgjedhjet e 2021-shit, ku u bë një marrëveshje në oborrin e ambasadës amerikane, u pranua ndryshimet se si do shkohej në zgjedhjet e 2021-shit. 3 javë më vonë, në mënyrë të njëanshme, ndryshoi kushtetutën. Kemi grupin parlamentar kristian-demokrat gjerman në pushtet, ku ishte Merkel atëherë, nën kryetari saj bëri një deklaratë shumë të rrept kundër zotit Rama dhe tha, do të blokojmë negociatat, tha, nëse ti, tha, nuk respekton marrëveshjen e 5 qershorit. Njëri Kim doli, tha, ndryshimi kushtetues nuk e prek atë presion, e mori drejtë zgjedhjet. Kjo ishte një shitje. Se ne më shumë nuk duhet kishim hyrë 21-shin se 19-ën. Mbas të gjërave që ndodhin. Tani kjo është historia që të mos zgjatem. Në çdo marrëveshje që është bërë me Ediramen, Edirama ka shitur, ka gënjur, ka mashtruar. Nuk e ka respektuar marrëveshjen. Politik demokratike është e papranueshme. Atëherë si mund të hyet në marrëveshje me Ediramen? Çka garancie ka që prap siç ndodhi në 2021 prap ta bënai? Po. S'ka pik problemi aty. Siç ka qenë Lulzimbasha, bëri marrëveshjen e vitit 2017. Edhe të vitit 2021, edhe kësaj radhe të njëjtën që po bën, do i jap ato sa vota i duhen atij për 84, për plusu numrin 84. Pra nuk ke reformë zgjedhore, ke një ligj të njëanshëm. Dhe po ndodh për herë të parë nga viti 2001. Kur u kriju pas kushtetutës vitin 2000, KQZ-ja e parë u bën në mënyrë të njëanshme dhe e para reformë zgjedhore është bërë në mënyrë të njëanshme atëherë. Nuk ishte, nuk e di, si sa Sfatosnano biles në ato kohë. Pastaj në vitin pas vitit 2002 janë ulur palët dhe deri më sot mund t'jenë bërë një 15 reforma, janë bërë një 2 kodet zgjedhore treja, që atëherë kush e di se sa ndryshime, janë ndryshu 2 hera, 3 hera kushtetuta vetëm për zgjedhjet, ama gjithçka është bërë me konsensus. E prishi Rama në 2021-shin këtë dhe po vazhdon edhe sot. Pas dështimit të mbledhjes së sotme, të parë për këtë rinisje. Pa, dështimi i mbledhjes së sotme është sepse ne nuk kemi dyshim se s'ka, nuk ta bëj. Çfarë do reforme zgjedhore të bëjmë? Edi Rama nuk bën zgjedhjet lira. Do përdor aktivist, do përdor patronazhist, do përdor kriminale, do nxjerr njerëz kriminal nga burgu, do përdor oligarkët, do hedh paranë e pisës, paranë e drogës, gjithë drogagjit, gjithë pislëkun, do ribashkojë tërë qelpsirat edhe një herë si në atëherë mbani mend atë shprehje si ka qenë ajo të bashkohen të gjithë ndyrësira, të gjithë pislëku i Shqipërisë që të rrëzojmë Sali Berishën. Edhe do t'i bashkojë edhe një herë ata njerëz, këtë punë bën ai, nuk bën zgjedhje. Nuk ka më zgjedhje të lira në Shqipëri. Bëj reformë sa doj. Kjo për mua sot se duhet pyetni edhe deputetët, se unë jam në pjesë parlamentit dhe është grupi tjetër që merret me këtë. Por kjo që ndodhi sot që po shohim edhe në ekran është pjesa e asaj mosbindjes civile në parlament.
sepse janë kërkuar komisione etimore, janë kërkuar të drejtat kushtetuese të opozitës, për të bërë opozitë dhe nuk i jepen. Përkundërzi, 8-7-qa e Lulzimbashës, të 7-t kundër Tebës, nuk kërkojnë asgjë nga Edi Rama, përkundër i rinë nga Titu, shkojnë i japin votat, dhe në akuzojnë e si bashkëpunëtor me Ramën. Pra, kupton tani se ku jemi? Për të ndalur është pjesa asaj që parlamenti nuk mund të funksionojë pa u pranuar kushtet të drejtat kushtetuese të opozitës, për komisionet etimore parlamentare dhe për tjera. Ka katër qëndrime mbas se cili grupim ka pasur qëndrimin e tij pas dështimit të mbledhjes të kësaj të premteje. Partia Socialiste thotë që faji ne ka opozita për shkak se nuk u paraqit në kuvend. Partia Demokratike Zyrtare, zoti Ali Bejaj, tha që un jam bashkryetari, jam aty për të mbështetur kërkesat e Partisë Demokratike Zyrtare dhe fajin për mos funksionimin e komisionit e ka zoti Rama, i cili sipas tij po përdor një pjesë të opozitës për të arritur këtë qëllim politik të tij për shkak se nuk do zgjedhje të lira të ndershme. Zoti Bardhi ka akuzuar majorancën socialiste dhe kryeministrin Rama se nuk është ai personi që nuk dëshiron zgjedhje të lira të ndershme në Shqipëri dhe nga ana tjetër zoti Bilgbashi që është i propozuar i bashkëkryetar të komisionit qendror të zgjedhjeve nga grupi parlamentar, por i pamiratuar nga kuvendi, deklaroi dhe kërkoi nga zoti Ali Bejaj që të mos bashkojë votat me zotin Rama për realizimin e reformës zgjedhore. Kemi katër qendrime për një çështje. Pyetja e drejtë për drejtë është që edhe për shikuet si po na ndjekin kush ka të drejtë. Ti po kërkon gjykatësin tani nga u? Një konstitucionalist si ju jep një opinion... Gjykatëse kushtetuse. Jo, nuk është çështje kushtetuse kjo, kjo është çështje e vullnetit politik. Se nuk është se ka ndodhë një kazus e po e qojmë ashtë kushtetuse apo jo, hajde po diskutojmë. Më mirë atë një nen, për shembull, sistemi e më tha e thash. Kjo është çështje politike e pastër politike. Unë po t'jap një diçka, se më tërhoj që vëmendin ajo deklarata Ali Bejajt. Në vitin 2019, ne bëm 19 protesta, nuk hymë në zgjedhje, dhe se tha, me Edi Ramën nuk hyet në zgjedhje. Megjithatë, pranum ndërhyrjen e faktorit ndërkombëtar, sidomos atë i gjerman, pranum marrveshjen e 5 qershorit 2021, Rama na prishi në korrik. Edhe ashtu hym në zgjedhjet e 2021-shit, hym në zgjedhjet se kishin bërë gabimin e 2019-s, hym në zgjedhjet e 2021-shit, prapë na i vodhi. A dole me thamë në 2021-shin ishte një vjedhje inxhinierike. Zoti Ali Bejaj do t'i bëja këtë pyetje, do hyni prapë në zgjedhje me Edi Ramën? A bëre një herë zgjedhje? Se nuk hyn 2019-n. Nuk hyre. Se po bëj marveshje, ta prishi marveshjen. Hyre në zgjedhje, ti vodhi zgjedhjet. Atëherë, prap qa besimi ke që nuk të mashtron prap këj njeri, që rrime, diskutojmë tu, jo po përdor Rama këtë opozitë, përdor ti mor zotri, ndaj e menjen, do hysh me Edi Rama në zgjedhje, pra Edi Rama nga viti 2019 dhe 2021 pas ka ndryshuar, është bërë më një mirë, është bërë i pranushëm, ka vendosur të bëjë një politikë demokratike, të pranoj palët, këtë ka vendosur Edi Rama. Qofse Ali Bejaj e thot këtë kështu, dakord atëre, e marrin vesh se kush është me Edi Ramën. Por ama, ai nuk e pranon këtë. Ai thot që Edi Rama ka ngelur ai që ka qenë. Atëherë pse po hyn ti me bëu marrveshje me Edi Ramën? Kur është ai 2019-21-shit? Që të mashtron, që nuk pranon marrveshjen? Ja ta zëm se kjo pjesë e opozitës iku. E bëre marrveshjen me Edi Ramën. Prapë do të vjedhë zgjedhjet. Pse do fitoj Lulbasha zgjedhjet me Edi Ramën me 8 veta? Seriozisht. S'kishte njerëz me 14 majmor burr, s'kishte me plotsu, s'kishte 60 veta nuk kishte. Dhe tani thot do bëj thot marrveshjen zgjedhjeve të lira të nesërme se si ishte ajo qin, ujku ka veshur lëkurën e qingjit edhe duhet ta besojmë gjithë ne se është bër dele, a dasha, dele dasha çfarë është bër. Zoti gjata. Pra kupton tani, kjo është problemi. S'ka nevojë të hyjmë neve tjerave kush ka drejt. Çështja është, zotri, kush është grupi më i madh parlamentar me 40 veta apo me 7 veta? Ky 40 ka drejt që një person në të paktën një person në Komisionin e Reformës Zgjedhore? Hajde ulemi ta bëjmë me veto, por personalisht tani, se deri tani fola politikisht. Personalisht, si ta dush bëje? Më ndash të ketë Partia Demokratike, po themi e rithemelimit, Jona, e Sali Berishës, 1, 2, 5 antarë, ndash të ketë Lulzim Basha, ndash më sketë asë njëri, si të doj të bëhet reforma zgjedhore, Edi Rama do t'i vjedhë zgjedhjet, se do të ruaj parat e veta. Ato i ruan vetëm duke qëndruar me dhunë në pushtet. Nuk bëhet me Edi Ramën zgjedhjet lira, nuk ka. Zoti Gjata... Këtë po të diskutoj, se është kotë pastaj, këto janë... Hajde... Zoti Gjata, prej 30 vjetore... Më falë, se pashu... Dhe harrojeni që do respektoj faktorin ndërkombëtar Edi Rama. Ne nuk kemi kohë, unë t'i rreshtoj 10 raste kur Edi Rama hapur drejt për drejt
e ka fyer, e ka përbuzur, e ka poshtruar faktorin kryesor ndërkombëtar që vepron Tiranë. Sidomos i erë gjermane, angleze, e bashkimit evropian e gjitha. Po, zoti Gjata. Që nga reforma drejtësi, e dretë reforma drejtësi. E ose bëjene, lere pasaj. Zoti Gjata, prej 30 djetorit, ish kryeministri Berisha ndodhe në arrest shtëpie. Ndërko, këtë të premte, SPAK ka refuzuar kërkesën e ti për të marrë pjesë në jetën parlamentare, për të shkuar në kuvënd, për të ushtruar të drejtën që e ka fituar në bazë të listës zgjedhore të vitit 2021. Si e shihni këtë vendim? A e shihni një kërcënim për zotin Berisha për të humbur mandatin e deputetit nëse izolimi në banes kalon 6 muaj apo mbrin afatin 6 muaj? Po, do më lejosh vetëm një anë shumë të shkurt, 1 minutë, maksimum 2. Çka kemi thënë në kryet herës ne kur filloi ndjekja penale ndaj Sali Berishës? Kur doli që ishte në hetim, se deri tash s'ka as akuz, dukesh as i pandehur. Doli që ishte në hetim. Po kërkohet me zor, sidomos kur kur doli ajo për arrest, u kërkuan parlament e drejta për arrest, autorizimi për arrest. Po kërkohet se s'bën të largohet Sali Berisha nga parlamenti, me të gjitha format. Momenti që opozita filloi të bashkohej, e para njëherë filloi bashkimi i grupit parlamentar, plus edhe gjithë opozita. E po shkohet drejt asaj që quhet federat, konfederat, s'ka rëndësi ajo punë, po rradh parë herë vetë Partia Demokratike brenda për brenda. E dyta, u kërkuan 8 komisione hetimore parlamentare dhe fitoi betejë për mosbindjes në parlament që i tak, për t'i marrë të drejtat kushtetuese opozitës. Ose për t'i rikthyr opozita për të rikthyr të drejtat e veta kushtetuese. Kur ajo filloi kjo betejë, shfilloi hetimi ndaj Sali Berishës. Dhe gjithçka u bë si e si ai të largohej nga parlamenti. Dhe gjithçka tani po bëhet si e si që ai të ti hiqet mandati, të largohet. Sepse Edi Rama nuk e përballon dot si opozit. Nuk e doaj Sali Berisha në parlament, po përdor gjithë ato lloj formash. Nëpërmjet SPAK-ut, armëve të tij biologjike, siç janë ato dy prokurorët e SPAK-ut apo ajo gjyqtarja, që është pushuar nga puna e Sali Berisha dhe tani po shfryn edhe ato inatet e veta personale. Tani, çështja është këtu. Që ne e kemi thënë, ai kërkon ta largoj. Sali Berisha është deputet, ka marrë votat e popullit. Ato që ka marrë, aty ku është zgjedhur. I takon të shkojë në parlament. Çfarë prish punë që pse po shkon e ushtron jetën e tij parlamentare? Për një çështje që po hetohet, pse po hetohet për një çështje që ka ndodhur 15 vjet përpara. Pra para 15 vjetësh ka ndodhur një çështje, po themi shkelje ligjore nga zoti Berisha, sot po hetohet dhe nuk lejohet të shkojë në parlament. Ça lidhje ka parlamenti sot me privatizimin e klubit Partizani para 15 vjetëve? Ça e prish punë? Absolutisht asgjë. Atëherë pse pengohet të shkojnë në parlament? Sepse nuk e do Edi Rama në parlament më nderuar, prandaj SPAK-u ve vulen aty. Është noteri Edi Ramës. Ktu është situata. E dyta pasaja që thoni ju, ata po mundohen që për 6 muaj me qenë se nuk u paraqit në parlament, por kjo nuk shkon, i mbaron mandati, ndërpritet mandati. Si ati Arben Ametaj. Por ka një ndryshim, sepse Arben Ametaj u largua jashtë vendit, pra është parësye në parlament, sepse nuk kishim për të arrest, nuk kishim asim asigurim, i thjesht kërke autorizim. Pasta e jepte se jepte parlamenti, është qështje tjetër, e dha parlament, arrestoje, së arrestoje, është qështje tjetër. Para ma i iku, Berisha është këtu, e pengon diçka, jashtë vullnetit të ti. Ai mund ta një deputet e humbet mandatin, por nuk shkoi 6 muaj në parlament, nëse nuk paraqitet pra për 6 muaj rresht me vullnet të plot. Pra jo për arsye që nuk varen nga ky. Kush është ai? Kush është institucioni që e përcakton që dëshiron apo jo të shkoj pra një deputet në kuvend? Edi Rama nuk e do Sali Berishën në kuvend dhe ka urdhëruar SPAK-un të vijë deri te arresti. Berisha kërkon të shkoj, sepse i takon sa rreth shtëpi është, çfarë problemi ka të shkojnë në parlament? Një ditë një javë do të paraqitet. Kur i takon të shkojnë në komision, shkoj paraqitet. Asgjë nuk ka këtu. Un po t'jap një shembull, kur është miratuar kushtetuta me 140 vota, e mban mend besoj. E kanë marrë një me pranga. Dhe e kanë prur për të votuar në parlament. Se nuk ishin sigurt ato i bënin vota deri në momentin e fundit. Me pranga më ka qenë i arrestuar më një deputet. E dini, hapi një arkivat e keni aty. E kanë qu me votu atje. Pse se i duhej? Tani këti i andalon, ndërkohë që ka një nen në kodin procedurës penale, neni 222.2, se se mora sot, i cili i andalon gjykatës t'i heq veprimtarin deputetit, personit të zgjedhur si pas ligjit elektoral. I andalon, gjykata nuk mundet t'a pezulloj nga veprimtaria ti një person të zgjedhur si pas ligjit elektoral.
A kuptoni, këta shkelin çdo ligj, çdo kushtetutë, gjithçka shkelin vetëm se i thotë Dirama dhe nuk guxon SPAK-u të ndihet para tij. Me justifikimin e tij, SPAK është të shprehur që masa e arrestit në shtëpi ndaj zotit Berisha është e njëjtë me masën e arrestit në burg, pra është e njëjtë. E njëta masë, vetëm se për shkak të moshës është në arrest shtëpie. S'ka rëndësi, jo, s'ka pikërcje. Por zotri, do shkojmë parlament, për çfarë nuk duhet shkojmë parlament, çfarë prish pun ty? Çfarë po më tregon ti mua është me këtë, është me atë. Pse e ke prur tjetrin me pranga e solle për të votuar kushtetutën? Si do të shkojë fati opozitës? Prandaj po të them, nuk ka lidhje. Me zotin Berisha në arrest shtëpie dhe pa marr pjesë në lidhje, nuk ka lidhje. Jena arrest shtëpie, jena arrest burg apo jena arrest në qiell. Ai është deputet, ligji ja ndalon gjykatës të i heqë të drejtën e ushtrimit të detyrave të tij si deputet. Po thoni që vendimi i SPAK-ut është antiligjor? Absolutisht antiligjor. Është me urdhët e Diramës këtu, me qitjet largët që ti thonë pastaj që shiko ti bërë 6 muaj s'ka ardhur, po prit mos e smlak, pra nuk janë arsye këto. Po duke qenë se Dirama ka ndorë SPAK-un, gjykatën kushtetuese, gjitha shpreson. I nderuar Kel, ka një detyrim të fuqishëm të faktorit nërkomtar për Shqipërinë dhe gjithë vendet e Ballkanit perëndimor, që quhet stabilitet. Nga kjo ne kemi ardhur në atë që ju gazetarët e konsideroni stabilokraci. Deri tani kush po e cenon stabilitetin politik në Shqipëri? Po e cenon opozita që s'ka asgjë në dorë. Duke filluar nga ndërkombëtarët, se filluan njëherë me ato non grata me ndërhyrjet të llatashme për jashtimin e Sali Berishës nga grupi parlamentar, me ndërhyrje se kush do jetë kryetari i opozitës në Shqipëri, duke vazhduar pastaj me Edi Ramën, me SPAK-un, deri te arresti dhe deri te ndalimi i jetës parlamentare, ndalimi i grupeve e komisioneve timore parlamentare, kush po e cenon këtë, kush po e çon këtë vend të destabilizim? Se hiqni të drejtë, hiqni të drejtë, hiqni të drejtë, hiqni bukën, hiqni ujin, hiqni ajrin, hiqni gjitha, çfarë do bëjë njeriu? Do plasti ditë. Këtu duhet ta shikojnë, këtu duhet ta shikojnë. Zoti gjata, kush do të jetë udhëheqësi i opozitës? Po përdoret nga Edi Rama si armë biologjike. Dikur në mesjet, turqit rrethonin kështjellat, e hidhnin mace e qenë të ngordhura në kështjellat e Skënderbeut, si të përhapnin smundje, pa hapin, pra armëve biologjike janë të ndaluara sot. Armët biologjike. Këtë gjë bën edhe Edi Rama me SPAK-un e përdor si armë biologjike. Meqense janë njerëz të gjallë të SPAK-un. Zoti gjata, ndalemi tek një tjetër çështje me shumë rëndësi. Presidenti i Republikës dekretoi ligjin për ngritjen e funksionimin e komisioneve hetimore, megjithse në një nga argumentet e tij pranonte që ky ligj përbën regres. Ju si e pat, si e lexuat këtë vendim të kreut të shtetit që në fakt vjen vetëm pak ditë nga vendimi i opozitës për të mos e lejuar atë të mbajë një fjalë në nisjet e sesionit të ri parlamentar në kuvend? Më vjen keq ta them, Keli, që presidenti jon, presidenti i Republikës, është gjynaf ta quash kështu, po hajt mos keq, ai bën e ka titull, Behram Begaj, në këto momente është madje po paraqitet vetë, se s'ka nevojë të jetë i tillë, po po paraqitet madje shumë më dobët edhe se Haxhi Leshi. I viteve nuk e di sa u vuaj, 56, ku diun 57, sa ka qenë ai deri në vitin 83. Pra, më i dobët, sepse flitet që nga Ismail Qemali, Ahmed Zogu ka qenë një Omer Nishani, po pastaj Haxhi Leshi, Ramiz Alia me Rallidini, pastaj demokraci. Presidenti më i dobët, jo 33 vjetëve. Po që nga Ismail Qemali, leta se ishte burë shtetja, po flas edhe se Haxhi Leshi që quhet më ishte më formali, më koti, se ishte kryetari i Presidiumit të Kuvendit Popullor që quhet atëherë. Pra më dopet edhe sekretari i Presidiumit të Kuvendit Popullor. Ka një detyrim president, sa do pak kompetenca. E hyrë, sa kemi diskutuar ne për këtë studi për punën e presidentit, se kanë ardhur sidomos to 10 vite duke ja kufizuar kompetencat. Ka një detyrim. Detyrimin të sillet si presidencial të ketë rol presidencialist. Pra të sidhë si president, që do thot, të luash rol presidencialist në përmjet veprimeve dhe gjërave që kryen. Nuk ka një president, po marim tashi 33 vitet, nga Sali Berisha e këtej, i cili nuk ka luajtur një rol presidencialist. Edhe Ramiz Alia e bëri një veprim, u detyruat pranon të zgjedhjet e parakoshme në vitin 91. Bëri një veprim presidencialist. Ky, sa u bë, një vit, dy vjet, nuk e di se një vit e gjysëm, që është zgjedhur... Në një vit. Fal, mbi një vit. Mbi një vit, një vit e gjysmë. Një vit e gjysmë. Një vit e gjysmë që është zgjedhur. Nuk ka as veprimin më të vogël që thuash që jam edhe unë këtu presidenti, o njerëz me bërtit. Ka kthyer vetëm një ligj atë për dekoratat.
Shkete për të shqipë, të shqipë, pëse, dhe bërë, ja ku e kishtë. Për statistikë. Të drejtat kushtetuse të opozitës, ti je garant i unitetit kombëtar. Si mund të arrish një unitet kombëtar, të mbash një kombë në unitet, kur opozitës i shkele të drejtat, që janë të drejtat bas, po që po shkele të drejtat bas politike, gjithë që janë përfaqësuar nga opozita, bijen pasaj, s'kanë më drejta. Atëherë, dhe firmos ligjin për komisionet e timore. Thjesht një noter i Edi Ramës. Thjesht një noter i Edi Ramës. Madje respekt për noterët, se janë kolegë të mi, por në një noter, vetëm të kujtë se noteri ka shumë veprime dhe ka shumë përgjësi. Kjo ka vetëm një kategori, firmos ligjet atë kaqë. Firmos ministrat atë kaqë, firmos bashkon ekonominë me kulturën e firmos. Zdo gjata, qëfar do të ndodhë me kërkesa për ngritjen e komisionit etimor? Nuk ka asë një loj sjellje presidencialiste, i veprim presidencialiste dhe tani, që me thonë që e është presidenti. Është presidenti. Jo, është një në punë, që të mishtojmë me rogën aty, le të marit, të liqë. Sa vidhët e sa bojë, këtu i rogë më shumë, i rogë më pak, kujti prishmonë. Zoti Gjata, janë disa çështje të opozitës të dërguara në gjykatën kushtetuese. E fundit e shqyrtuar, por e shtyrë për datën 23 janar, është pakti apo marrëveshja e qeverisë shqiptare me Italinë për çështjen e refugjatëve. Ju si keni parë vendimet e marra deri tani, pra gjatë këtij viti, vitit kaluar dhe gjatë këtij viti të gjykatës kushtetuese që ka rrëzuar një sër kërkesa të opozitës, por edhe këtyre çështjeve të tjera që janë në gjykatën kushtetuese dhe pritet që të merret një vendim për to? Unë kam qenë skeptik për gjykatën kushtetuese që kur u zgjodhen ata që u zgjodhen, që mënyra se si u zgjodh kjo gjykatë kushtetuese me incidentin në Dvorani atëherë, që bëri skandal, që duhet ishte në ndjekja. Pse se ndjek Dvoranin në Spaku? Që ka fshehë 80.000 euro në veting. Po dalim se po kalojmë te tjetër. Ka një vlerësim të departamentit amerikan të shtetit si njeriu i antikorrupsionit. Ai ka thënë Berisha burr shteti. A me që ma hape këtë bisedë, se s'desha tash mas më dil nga tema. Fakt. Atëherë. Berishës në vitin 2011, ambasadori amerikan janar të 2010 që ndodhi, i tha, Sali Berisha është burë shteti, tha. Gati 2 vjetë më vonë, në dhjetor 2012-ës, erdi Hillary Clinton, sekretare e Departamentit Amerikan Shtetit, si që është Blinken i sot, vizit në Tiranë, dhe deklaroj, tha, Europa duhet marrë shembull nga demokracia shqiptare, pranit të Sali Berishës, ta që, si që rishë, unë atër nuk e besova. Dhe kam dhënë edhe një loj, si thush, kundërshtimi në media, ishe pedagogi thjesht, nuk ishe në këto pozita që jam sot. I pangazhuar politikisht. Ja, i pangazhuar, më tharë, pa hatë një, më se trash një ka shport këtë punë. Pra, në krytë të dy viteve, burë shteti dhe demokracia që kishtë ndërtuar për isha, nga demokracia dhe ndërtuar, duhet me atë shembul Evropa. Ambasadori me shefë në departamentit shtetit. Mas 6 muajsh Berisha dorëzoi me zgjedhjet lira të rregullta në 2013 në pushtetin, dakord jemi? Po. 8 vjet më vonë non grata. Pra drejtin tash lërini këto, këto janë konjunkturale. Tek çështjet që ndodhen këtu. Këto janë konjunkturale. Kurr nuk i kam marrë seriozisht këto. Sidomos Amerika një herë sot ta heq, nëse të vënë nga, a pa ka ndodhur në Amerikë një rast të tilla me qindra. Ndalemi tek brenda për brenda Amerikës. Ndalemi tek çështjet që ndodhen në gjykatën kushtetuese. Që kur filloi u vu kjo gjykatë, mënyra si ndolli më, thash gjykata kushtetuese, se gjithçka u bë për të kapur nga Edi Rama. Mënyra se si u zgjodhen etj të zgjedhja e kryetares e tjerë e tjerë. Niveli profesional aty me përjashtim një a dyve tani se po hy tash i thonë jam gati të sidhi këtu, jam gati debatoj me ta. Niveli profesional është katastrofë. Përjashtim një a dy tash si unë kam dhënë madje herë, jam shprehur më përpara. Katastrofë niveli kushtetus, ku ka të ndisa e gjykatë. Unë pa të marrë shembullin e fundit. Qëfar vendimi pret opozita për nga gjykatë e kushtetuese? Nuk e di më, por unë pa të them këtë tjetërën. 1/5 deputetëve kërkuan, interpretojnë e 1/73. A mundet prokuroria të vendosë masën e deputetit? Qoftë ato blokim pasaporta, apo duhet autorizim? Nuk keni drejtë, tha ju, tha ta kërkoni. Po pse për studentet i mjekësisë kishin drejtë ta kërkoni, në tha? Po pse për këtë marrëveshjen Rama Meloni kishin drejt ta kërkonin ata? Për këtë tjetër jo. A kupton çfarë gjykatë kështu ku kemi rënë? Pse kishte shumë kollaj, ta çonte në seancë, ta shqyrtonte me shumë icë votash atë pa jarxoj. Po më jepte një interpretim e mbyllshim gojën gjithë, mbaronin punë. Mirë, keq e mbyllim historinë. Ajo tash nuk, pra është një gjykatë kushtetuese që akoma nuk ka gjetur veten. Është më keq sa kur s'kishim fare. Kur akoma s'ka gjetë veten gjykata. Pra opozita nuk ka asnjë shpresë që gjykata kushtetuese. Nuk po them që s'ka asnjë shpresë edhe një herë. Të rrezojë marrëveshjet.
nuk po them, unë se këtu po flas personalisht tani për gjykatën kushtetuese. Opozita ka qukër se s'ka ku shkron, do i qoj kërkesat tash, se këto janë institucionet, do bëj luftën e saj. Do ta bëj luftën e saj institucionale, por edhe mosbindje civile, edhe në rrugë edhe kudo. Gjitha opozita do i përdor gjitha. Personalisht jam skeptik, kjo gjykatë kushtetuese është zotin e ruajt. Përmendët opozita do të bëj të gjitha. Pyetja ime e fundit për këtë bisedë është kur do të kemi protesta kombëtare? Ka një datë dhe kush do t'i udhëheq ato? Në kohën kur zoti Berisha është në masën e arrestit në shtëpi. Drejtuesi është Sali Berisha. Është i votuar nga demokratët, është e mbyllur kjo histori. Tash mos t'i hymë edhe vendimeve se do zgjatet shumë. Protestat do ketë, patjetër se do ketë, do përgatitemi. Janë të gjitha këto që kanë ndodhur. Në kupton që janë shumë, më falë, janë më emergjente arrestimi i zotit Berisha, i vetmi lider opozitar në gjitha vendet antare të NATO-s i arrestuar. Pra, një ke një vend antar të NATO-s sot që barazohet me Rusinë, Bielorusinë, ku që janë tjera. Të gjitha këto shkojnë. Pra, janë gjëra shumë emergjente që kanë dalë, goditet një pas njëshme që merë opozitan, më zdoj një asni mundësi, asni të drejta, shkelja me dy këmbë, kalimi i regjimit e një shkallë më lartë. Diktatura është në pragun e dyrëve tona, por absolutisht po përgatiten protestat. Patjetër që do ketë protestat. Drejt atyre. Unë thash një pyetje të fundit. Kemi edhe një çështje përpara, çështjen me Konikal. Mbetëm pa komentuar një vendim të Komisionit të Etikës për dënimin me 10 ditë të zotit Gazmen Bardhi dhe Flamur Nokës. Dhe me 5 ditë dy deputetë të tjerë për shkak të dhunës që kanë ushtruar ndaj një kolege demokrate. Socialistët po marrin vendimin. Çështjen e dhunës e vendos tjetër kush, nuk e vendosin parlamenti, shumë shkurt. I nderuar, e kam thënë edhe më përpara tash Lindita Nikollës. Në qoftë se ai dënimi me 10 ditë është për një deputet, po qoftë shan, fyn, a bën diçka të pahishme në parlament, 2, 3. Po jo 20, jo për ditë. A ke problem politik o zonjë, o majorancë? Është problem një parlament që ka një problem të tillë, një krizë të tillë politike, duhet gjej mjete politike me dënimin 10 ditë. Mua pelë tash. Zoti Gjaton, falenderoj shumë për këtë. Faleminderit juve. Të nderuar teleshikues, kjo ishte hapësira e intervistës për sot. Bashkëmirupafshim.